kush firmon statutin e Berishës si ikën në burg, Mgjela las deklaratën e papritur. Avokati Spartak Mgjela komentoi sot zhvillimet më të fundit brenda Partisë Demokratike, sipas tij nuk do të ketë trazira dhe paralajmëron se kush firmon statutin e Berishës do të ikë në burg. Po çfarë trazira do të bëjë ai me armë, nëse pretendohet se i kanë shkelur ndonjë të drejtë të shkojë në gjykat? Pse nuk respektojnë shtetin ligjor? Akoma gjykata e Saliut janë, s'kan ikur të gjithë. Ata 6-mujorshit e Saliut ke akoma në gjykat. Ai gjyqtari bie në burg nëse ju jep atyre një statut që është i palishëm dhe s'ka dal nga PD-ja. Gjyqtari i çështjes dha dorëheqje, por kryetari nuk e pranoi. Po pse nuk e merr përsipër? Ai që ka dhënë dorëheqjen s'do të rrëzojë Saliun. Ai që e firmos atë ikën në burg. Se bën vepër penale, i çmenturi nuk e njeh ligjin, po shkoj të shkallët Berisha si thonë gjë, po të shkoj brenda do e arrestonin. Ata kanë një defekt, pasi pa dia e tyre shkon në spak, e kjo në gjukat të thjesht. Unë them të maten mirë.